Dy qendra të reja informatike në Vlorë dhe në Shkodër janë parashikuar të ngrihen nga qeveria brenda këtij mandati. Teksa ka prezantuar buxhetin e vitit 2022 për rinisë. Kryeministri Rama theksoi se synimi është që këto qendra të shtrihen në të gjitha bashkitë. Dhe ndërkohë ne kemi filluar punën bashkë me Borën dhe me drejtoren e agjencisë kombëtare të teknologjisë të akshit për të pasur edhe dy qendra të tjera, të paktën dy, ku të shtrihet eksperjenca e këtyre qendrave, një në Vlorë dhe një në dy ndër qytetet që do të jenë më shpejt gati, Durrësi ose Shkodra. Dhe ambicia është që brenda këtij mandati ne të kemi qendra të tilla në çdo bashki qendërqar ku minimalisht. Kemë vendosur një fond në dispozicionin tuaj, që do të vjetë lëvizje nga ju. Pra, sot, nëse ka klube në shkollë, të krijuara nga voluntarizmi i vetë nxënësve, bashkë me prindin, bashkë me ca mësues, për zeje, për piktur, për gjithë farë aktivitetesh, me këtë fond, këto klube mund të marrin mbështetje. Rama njoftoi se lënda informatikës është e nevojshme të përfshihet që në klasat e para. Duhet të investojmë shumë në njohuritë kompjuterike, teknologjike të motrinjve, duke filluar që nga fëmijët e klasës së parë. Është fjala për një gjuhë të re, që s'është anglisht, s'është frëngjisht, s'është gjermanisht, por është një gjuhë që do të bashkoj nesër të gjithë botën. Rama i vuri një tekst të veçantë fushës së kodimit, duke marrë shembullin e një të reje që jeton në zonat rurale të Durrësit dhe prej vitesh punon për kompanitë në Amerikë dhe Poloni, pa lëvizur nga shtëpia.